ti me unë se kam votuar Bash. Po nuk është ti, plas gjithë partia. Po lem ta shpjegoj pra. Po. Basha për mua ishte një hologram, një projektor, jo një projekcion i Sali Berishës. Po. Dhe defekti më i madh i tij politik ishte Basha. Basha nuk ekzistonte. Aty ishte priza projektorit, ishte Berisha. Moment që ai hoqi prizën, Basha u zhbë. Dhe tash Basha po përdoret se s'duat merr me të. Po sy tani u fare, po plas tek leadershipi i partisë oficiale. Dhe po të them, zgjidhja e PD-s është kjo. Po. Historia e Berishës me plotësimin në etapën e re që do vi PD-ja nesër pra. Me një koncept të ri, me një modernizëm të partisë, por me identitetin e saj.